Botën shqiptare gjithandej. Zotri deputet, faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe ju. Profesor, faleminderit, ishte kënaqësi. Nazif, faleminderit. A nxehtë! Ka ka nxehtë, ka ka. Ja qes, a ka ka nxehtë, ja qit paku, a Po, qes po, paku. po, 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 mos më qet nxehtë mu. Mos më qet nxehtë mu? S'le kun vend kun pa mu flu. Po të flu nga më i ty, për kë vendi që të i kota, shta unë atë atë atë, ti bëm. A ne për veti pra. Ma qef ka me najtë vetë që shtë, pas ke qillu dhe ti që të. Allah, Allah, s'e rahat. Qa po të bëj, më nësë rahat, rahat, qa po të bëj? Shit, ti me një molle, s'po më rahat se, po ky kish ditë me bo sa unë veç për një njeri, dhe ka bo për shumë njerëz. Më shërdhash, pa thonë për masë të keno, edhe i sholla plas. Se, e duhet për që ta shkriu për masë. Shumë nxehtë. Ku ku po të shënime? Po, si të bëni nga nga. Po, pasha zotin. A hamam një që kë? Po. Ria të ka qënë hamam 100 herë. Po çka thjesht e breve që to? Mori në së hoteli është më i mirë në botë, që do të ne koshta po du mi përjetue. A unë është mirë, thonë një herë një minutë të vetëm. Unë e vetëm po t'lo, Ja, vetëm. ditën e gatë nuk e du për mas. Ditën e gatë, po i përshka e dreshi, po të bëjsh e qutë ti. Pa, a më shpërë njëri që kë? A ka po për shumë njerëz? Unë e ku du shumë da. Shete, e shumë da kushtë. Vesh i shek, atë e shumë po bëjke, atë një, në po bëjke me i qatë se shumë shek, në ashtë asë të ngaj, shumë shek atë që bëjke kjo me burë, me djallë, me. Në ashtë asë të gjema, atë e me mua, atë të Po, a ec. Ajo? Ja. E ke të kallëzuar më rëzë, më rëzë, mos më ta morë mendja që ka bërë dorën sani. Këtë farë ja pije, këtë farë vendi zëtë nga për jetë. A po me rahat edhe sa herë. No, bre, po të lopë, se sa si atë po tash as të penka ja dhe tash. Si për jo, pas si mbrana të na mirë, të na të na të që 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 kuga, që kuga, si të një me si A si je e diti ku je, a ti je të thuaj pa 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 pa. I bëri të tjerë se vetë ploza ka pruet djali ata, na e për me dohja që ishte se poshti. Pa më e pëlqeshëm, pa sa zëri për pëlqeshëm, na sa s'të pengaj, na sa Se s'të si të për po prej promshë që 24 orë mas me e nga flugësh. Pasha, zoti është ku flug, për vetë me ditë rasit që shpë takomi. A për ku ja? Koincidencë, a? Kam, qa si si me shkollë këti qaj vjet, a mo vjet e po ta tash drejtori ka thonë shkollë. Ta që si Filip, a të shet zëtë që ta takaj. E ki ditë kja, kja në për e nisme, ti këtë zotit të përmetoj. Rri, pa rri se kështë të qitë e mëlla. Pasha, zoti kështë të qitë e mëlla. Më shërë do shka. Par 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 me dali se kishe një llaf me plakën nëse po. Po ty bën një patar për mas të kelo. Edhe që shtojnë zemra plot se pa të flu për mas të kelo. Hajde. Me se tash. Ku me qura. Tash të jo kashtu. Ku me ne? Uha, farja pije të madhe kish maru ky njeri interesant, po s'kish lonë sen pa bo hiç, po di më shu qa. Qa, peshe zoti që pra takon. Pasha zoti, thash po vini për Shqipëri veç vetë, po s'leni që shtojnë, as po shem as kërqyshme. Ja s'knina i po dashka. Eh, s'leni as po shem as san zotit hiç. Uha, që po të ka flladit për funi. Interesant, ti zonja Mihria, qysh hi fladi për funi? Pasha zoti, po se nashta s'po të ngaj. Gëm, nashta jem diqysh pak pa lidhje në fillim, veç vjetu mësu me mue. Pasha zoti për knaqesh. Që hina në hamam aty, rjetë më kanë qu në hamam. Se sa herë tani, më falë, se për një me nashta për të pengaj e jo artistat keni qenë me përshu ka pak e, për një me. Faleminderit. U, faleminderit. Shumë faleminderit. Veç pak qëtë? Qa kë këmpire kja gët këty si bure e asojna ja kënë re seksi? Ha? Ja, më së më kesh. Qka është kë farë, qysh i thënë me shkollë, disikrimi? Diskriminim. Qa si, kastraves, qka kja gët këty? A i la që jem të piuna? Ha? A i la, që jem të pia? Morët e të dorë, pa tash ti gishti vesh gjuj atje për gjuj. Pisit Nuk është faji te ky, faji është te ti që s'din me lyp. S'din me lyp? Jo. Je, kur kom lyp unë ti, ti as e martume s'je konë. Çka lypshe ti? A nështë ta shfrytëzoj pak shto se interesant, trupi, flok, të në unë të më okull, veç koma flok. Edhe më ka thonë një mjek, reumë të mbrendshme nasht. Interesant. Ka një sen tjetër. Koma? Po. Pa e vallaj mi hri koma tash, qa ka me pas tjetër, unë me kitë komën e këty në nakna, veç kena punue, nuk jena si këto të rejat, kom për pjetë. Nejse, s'po thom edhe unë najherë, a pëtlen, kur i kom marrë fëmin i kom përkun. Najherë, se që shë që të lopi, lopi, koje në unë. Veç preferohet mi qu kom për pjetë kur tajen komt. Qysh nuk preferohen? Se të shkon gjaku të poshtë. Ej, zotëruma, o nënën ta qifsha, pu bre la pirin e nënës, be lë bre, pa je pëdo bre tut një plak bre magar bre. Jo, ta thje, ja, nuk kam mirë me kesh. Vallaj mirë ta bone. A, që ma kanë nxjerrë hakun tem se rrafsh që 24 sahat trut mi ke qitë. Me hrisi hona me të rrezit, as diellin e këtë rrezit. Kjo është relax. Qysh nuk ka relax? Tjetër? Tjetër veç me pas edhe qike të kësha pas djali që të isha knaq. E ku e ki? A, u i ka letra për ushtri. E që ta ku më lëshue. Hajtë rri vetë, tash bëj çka dush. Hajtë natën e mirë, motër që nasë më lëm pak. Faleminderit shumë. Edhe Po shko, shko, se në dhomë e ki ma mirë edhe nështë a i shalla po hiqesh. Po të shku me marketing.